Arest në Burgu caktuar nga gjykata e Tiranës për 25 vjeçarin Darment Keli, që vrau me thik Amarildo Hoxhallarin në Astir. Në seancën e së martës, Iriu tregoi se nuk ishte për qëllim të vriste Hoxhallarin, dhe sipas tij, në momentin që ka parë dy persona që i ngacmuan me fjalë të fejuara, ka zbritur poshtë për t'u sqaruar, por është sharë dhe ofenduar. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Keli shfaqi pendes në sallën e gjyqit, ndërsa tregoi se nuk ishte për qëllim që të vriste Hoxhallarin. E pyeta se çfarë bënte, pasi ngacmoi bashorten time. Përdori një fjalor fyes dhe denigrues dhe më qelloi me grusht. E kam kryer veprimin në kushtet e tronditjes së fortë psikologjike. Jam i penduar, nuk kam dashur ta vras. Edhe sipas palës mbrojtëse, 25 vjeçari duhet të jetohet për vrasje në kushtet e rënda psiqike dhe jo në ato të vrasjes me dashje. Në burg do të qëndroj dhe Ardi Marishta, personi që drejtonte motorin me të cilin udhëtonte edhe viktima, Amarildo Hoxhallari. Ai u arrestua për shkak se drejtonte mjetin në gjendje të devur. Pas konfliktit, të dy janë larguar me motor, por pas 500 metrash, Hoxhallari ka rënë nga mjeti për shkak të plagëve të marra dhe ndroi jetën në spital. Ngjarja rënë ndodhi pas ditën e së shtunës në zonën e Astirit në kryeqytet.